E pe na gini ne il va tu na gini ai dis blit po po tamba ti po tamba is blit po sto pa me tre gun ma matematik ti chel bisi ai tik tu ya chek me ne lapse per ta sulu mes me halos kshu ti ti da shi chek ti me vetas le na rad ti ya we mentre sta ti flet kshu me ne la la ye ti ki la va va mo tre me spiti mi ta me ler ta ste po me dri de tru pigane va po me dri de me ta ya pe pa te po me ze un na chek me shkleu me mentres shu me zemr entre go Pitim zemra ime më trej me jeta ime të kilava va të thash dhe një Lere në lira të thash se me erdi kyja mua Kuj që i rasi kjo do më vi mua më bënami kyja Se me qa do në da ime dhe i tregosh motrës me tashi Me disa budalash Që të thu me pak edhe me trego gjerat ha Me disa budalash me se s'me dele keqa s'me dele Se me Me vjen mua kjo më troket kyja mua kyja Ajdi zbrit për Ere zbrit posht Me vjen kjo më troket të shpi mua me më troket A pa dere nun më thot ma si kalove mirta Meri thashunë Më tha mua, për qiran si do bëjmë, më tha. Për qiran? E, me për qiran. Se si, qa ka qiraja? Ta shi mu kërërdi në filin në shpia, se te dy shpin që mërëm neve më varadoni me qiraja që mërëm. Po, me më tretë. I dhamë në vetinë 23-tor, i dhamë lekët për 3 muaj. Po? Ta shi kë më thot mua, 3 muaj, 23 anër do me pësh lekat. Më thot kë mua, këja, a di këtu, më të dirë mua për para ta se rajon matematikë Tha shumë dalë ma vash njërti, tha shumë Më sta bërtas ne viti, tha shumë Se dim dhe një të bërtasimi, tha shumë Se kësë kemi buri në vënë shpjeve në bëtit një dhe për para si vit, tha shumë Ma vash me ti se nuk jam a i që rasum se me bërtasti mua Qa kemi qëtë me Nuk ka gritur nërë Dhe nuk më të kupton laja dheri ta shumë me dëgjoj më utë, tha shumë I kam dhe në lek të që rasë 23-tor këti Po Ky thot 3 muaj 3 muaj në shkurt, ba, në shkurt të vitë ma lek të që rasë Se ta mbyllim si pun U dori në shpi Nuk më të kupton laja në la Laje Se kila vava të kam zemrë, të kam otërë, mos pasaro ga nërva Dakor Tuaj ki të drejtë, këtu dhe mbyllim si mua betë tash Në këto moment të mbyllim Në regulloj që lëbësirë, ba me zbretë mua këtu poshtë Ti më bërtas mua, ajde ta marrë vesh dhe lajë E mua ajde ti më dishe Kyja në abritet, kyja, ja Kyj legini, nejle si kërkon lik të që rastire, plirë Që lëbësira më griu gjakë, kini dhe das më netë shupës për një atërë E Qa do ndodhi me të shupën të ndëme? Qa do ndodhi me të shupën ja për bëntara për gatitit? Aman, vata na jo moza, pash për fustani, kështë se... E me se më tha, jo mua ka si lurmat të mirë nga Turqia, tha të shkojmë bashkë më tratu të përvu një fustan të bukur. Edhe për këngëtar, do marim zambakun dhe pasaj do kombina se mund dhe Maradona do këndoj për qipa. Edhe motra do këndoj, ju këtoni. Po që pasi ashtë me në lasi, ashtë që përbën? Po bëmpajën, zuska me, po bëmpajën. Që të sira, Samir, po që e ke futur me aty? Po përna prishlek me. Po të prishlek? Në prishlek. Po mirë me se pajën po benë? Me pajë le të beja, jo se si kur se njëri, po përna prishlek a kotë, përna... Se me kotë, që po blena jo? Dërgo vica lek më traga Franca. Po? Ne ja këshim bëllur pajën kësaj. Unë thash me këto leke që dërgovi më traga Franca. Nga Firenze në la. E po mirë me se se la fos do të të ga Franca. E mirë, oke, hajë. Sa me traga të ble Maradoni, sa shu kësha për një pal pantalon ka të bardha për Maradoni. Një kimi shlilat që këshu me dritë ka këshu shkëllqenë Me shkëllqima ashtu si që ka hije Maradonës ja unë kësha zimrën dhe jo Maradonës Sa e do Maradonës Vdes marë Vdesëm për të mëtë E dhe vete unë të shkoj për leke të bli arobat Maradonës Numëroj lekat unë s'me dilni Vitha shumë, po kjo kuja këto leka thash A pa fletore nuk këshim shkroj të rgjarat Shikon më të ratu perde Perde? Ka bler perde që pa me? Po me perde të mirë që i bler shkoj dhe kodra perde të. Dhe dhe përshkoj e unë i them unë, bolaj dhe këtu të mami, thash që mullun me mami këtu për para. E me mami tha, i thash unë po, i pa mami të tara këto që ke marri, thash unë tapete, rugica, qërë të duhe këto vërdalë, të tara, ropishane. E, tëra, e mura vishmi të shira, dite kodra perde të. Kodra perde të qërë. Hete, moj në la. Mos të kontrapirdit janë nga atoja, apo jo? Po jo me nuk janë ashtu, po t'ishtë nga ato të tregoja. E për mirë, ha? E për të këtë, unë që janë kontrapirdit në të shumë? Janë të shtrejnëta, më thëmë. Për si, thëshu që kam beshtrejt kontrapirdit, se sa pirdit, thëshu këtoja, se s'po të më kuptonë, mami, s'po të kuptoni. Unë dhe fe pra... E vizura ga gry ka të shupënu. I thëshu gëgjot ku mua, të lik të kontrapirdit, do t'i kthej se zbani, thëshu, do t'i qosh në burit që ta respektosh burin, po këto do t'i asilësh mami të akthi duqanit, thëshu se mami nuk peret me. Nila, nila, dale me dale se nga tra shifari, thëshu mu tre të bëf, të mu tre të bëf, da vash një qikë, qa janë me kontrapirdit? Po të shtrejnëta me janë dimë otra qar Iziza... Laje, se ty të ka motra dashuri, të ka jetë, të ka shpirë, të ka mëllë, të ka ndritë. Pa, me ke. A të bëjmë motrës një kafe, tashi.
Të shetë sot më tëra tapë të se. Ta bënë më tëra mi kafe në ty ta bënë, të shetë edhe filë gjanë, po s'kemi gazë, në kam baruar gazë, se ka vajtur shtrejnë, ka vajtur sa kondra perë, do të më në la. Va, të mba të tëmë gjallitë me moralë së të lanë, të së të lanë. Po, unë jam moraliste. E këpto më të... Jam imoraliste. Si që të jo dyrësire, të pitë më të lakë, të posë, të kardulaj. Ajde, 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 se ta të